Në portin e Durrësit kanë mbërritur kroçera Thomson Majesty me 1568 turistë në bord nga 14 vende të ndryshme të botës. Kjo është kroçera e 4 e këtij sezoni, ndërkohë që në Durrës janë ankoruar edhe 2 veliera luksoze. Ania turistike ka hyrë në port rreth orës 7:30 të mëngjesit dhe është ankoruar në kalatën 5. Ndërkohë mësohet se autoriteti portuali I Durrësit ka marrë të gjitha masat për ankorimin e anijes, kryerjen e shërbimeve të tjera logjistike dhe mikpritjen e turistëve. Nga burimet e agjencisë pritse mësohet se kroçera do të sjellë 1568 turistë nga 14 vende të ndryshme të botës. Pjesa më e madhe e tyre, 1488, janë anglezë, ndërkohë të tjerët vijnë nga Irlanda, Spanja, Meksika, Australia, Kroacia, Greqia, Zelanda e Re e të tjerë. Kroçera është pjesë e një turi dyjavor që ka ndaluar në disa porte të detit Adriatik dhe detit Jon. 8 javë më parë ajo mbërriti për herë të parë në Durrës dhe solli 1518 turistë huaj. Kroçera Thomson Majesty, me gjatësi 207 metra dhe gjerësi 28 metra, arrin shpejtësinë 18 milje në orë. Ajo do të qëndrojë gjatë gjithë ditës në Durrës e më pas do të vazhdojë lundrimin e saj drejt Korfuzit. Deri në fund të këtij sezoni veror, në Durrës priten 11 anije të tilla turistike me afro 10.000 turistë gjithsej.